Të ndëruar zonja dhe zotrinj, ju përshëndesim dhe juroj mirëseardhje në minutat e emisioni Dyrrah. Si çdo të martë, ne takohemi për të sjellë tek ju vlerat të qytetit të Durrësit, emra të shuar, kontribues, figura të cilët janë dhe nuk janë në jetë, por që në fakt kanë lënë shumë pas me fisnikrinë e tyre qytetarin, po kështu dhe me vlerat që kanë bartur. Kam kënaqësinë e nderin që mbrëmjen e sotme unë të përfaqësohem me dy figura të ndritura të qytetit të Durrësit, sigurisht me një koment, me një tregim, me disa mbresa të bukura që do të na i përcjell zoti Zija Zajmi, mësues i merituar, ish nxënës i tyre. Përshëndetje, mirë se keni ardhur zoti Zija. Përshëndetje, ju faleminderit. Është një nder i madh për mua dhe kënaqësi e veçantë që për herë të parë nga valët e televizionit tuaj të nderuar të jetojnë këti qyteti dhe këti popullit mrekullueshëm në të cilin u rrita, u shkollova, u edukova, i cili më ka dhënë kaq shumë, dhe që për fat keq, ai s'ka kërkuar kur asgjë, po unë si kam dhënë asgjë. U faleminderit shumë. Vërtet kënaqësi edhe me këtë hyrje, në fakt shumë emocionale nga ana juaj. Të nderuar telespektues, në fakt ne do të flasim për dy ish arsimtar të shuar të qytetit të Durrësit, të cilët kanë lënë jashtë zakonisht shumë me mirësinë, me ndershmërinë, me drejtsinë e tyre, po kështu edhe me atë profesion të dashur që kanë dhënë jo pak por 35 vite të jetës. Ata nuk janë më në jetë, por mbeten kujtim për të gjithë. Do të flasim për Neim Babameton dhe Elirie Babameton, një çift arsimtarësh të cilët nuk janë më në jetë. Dhe për këtë qëllim kemi të ftuar në studion ton zotin Zija Zajmi, i cili në fakt për të gjithë publikun që nuk na njeh, është unë kam lindur në Skapar, në shtatin Vendresh. Unë e dua vendin tim, natyrisht. I dua edhe njerëzit. I dua sepse atje linda dhe pastaj atje punova për dy dekada. Por me Durrësin kam një lidhje të veçantë sepse këtu kam ardhur pak më shumë se 3 vjeç dhe këtu jam rritur, shkolluar, edukuar. Këtu mora edhe rrugën time në jetë. Unë jam mirënjohës këtij populli fisnik dhe qytetar, i cili më bëri edhe mua të tillë. Kadareja me drejtë thotë që bëhesh qytetar vetëm atëherë kur numri i të vdekurve e kalon numrin e gjallëve. Unë them sot, në basë e kush e di, i kam fituar sa nga qytetaria, dhe kjo është merit e qytetarisë së këti qyteti, këtë mrekullueshëm. Është një kënaqësi e madhe nderë i veçantë për mua, që unë vi sot edhe flas për dy nga figurat më të nderuara të arsimit në qytetin e Durrësit. Shikoni, asnjëri nga ata nuk ishte nga Durrësi. Zoti Babameto ishte gjirokastrit. Zonja Leri ishte tiranase, nga Fortuzi. Po të dy jeta të puna i solli në qytetin e Durrësit. Jetuan, rritën fëmi, edukuan fëmi, ne edukuan të gjithve ne, disa breza. Dhe këtu në vendin tim sot mund të ishin si unë, disa qindra. Dhe besoj se në mos disa qindra, disa dhjetra, do shpreshin shumë më mirë se unë. Sepse për ta fjalët, nuk kërkohen. Nuk kërkohen. Ato vetëm shprehen. Dhe nuk arrin dot t'i thuash dot të gjitha, sepse madhështia, thjeshtësia, bukuria, eleganca, ajo që ata kanë dhënë për gjithë ne, është kaq e madhe, sa ne bëjmë shumë pak për ta. Faleminderit edhe njëherë. Dhe kjo lind natyrshëm, apo jo? Me kënaqësi më të madhe. Për të gjithë rishikuesit që na ndjekin sot e Zija, kush ishte Neim Babameto dhe Elirie Babameto? Neim Babameto rrithte nga një familje me tradita, Babametot, e Gjorkasës, po që jeta usullin që ka ashpër me të dhe që në moshën 2 vjeç ngjeli jetim nga jati. Kështu që rrit me shumë vëqërsi nga nana e tija. Me vëqërsi të mëdha vazhdoi fillimisht liceun në Gjirokastër dhe pasaj shkoj të shkollën normale të Elbasanit. E kam arruar në vitin 31. Aje është i datlindjes 1911. Dhe që atër e filloj profesionin e vështirë dhe të bukur të mësuesit, fillimisht në disa fshatat të Shqipërisë si jugut, në Sarandë,
Delvin, e tjera. Pastaj, në Tiran, ku është njohur me zonjë Liri, së dhe, mbasi ka punuar pak vite, aty ka shkuar në Tipër. Shkat para që ishë përgjiru thires, se qeverisë atëheshme, ministrit Koliqi, për të shkuar dhe hapur shkollat Shqipe në Kosovë, bëhet fjala për pas okupacionit të italian, kur u bë edhe kjo punë. Ka punuar disa vite, si mësus, pashtë me zonjë Liri, në Dibër e madhe. Pastaj, mbas qërimit të vëndit tonë, ka shërbyer për disa kohë përsëri në Tiranë dhe përsëri ka shkuar disa vite në Dibër, deri në vitin 50. Në 50-ën kanë ardhur dhe jam vendosur në Durrës familjarisht. Ka qenë mësus në disa shkolla, por në fund, dhe aty fillon dhe njohja ime në të, në shkollën 7 vjeçare, 10 koriku, i shkollën qytetëse, shkollën e bukur e të mrekullueshme në qendrën e Durrësit, mrapa aty ku është sot teatri Aleksandër Mojsiu, për që për fatë keq, nuk është më si godin. Kurse zonja Liri, gjatë se kohë, ka qenë ajo mësuse, në ciklin e ullët, ajo ishte ishë më zënëse e institutit femror në Amërtanesh, në Tiran, edhe ajo në një familje me tradita, Fortuzi në Tiran, një familje që me breza është dalluar për qytetari dhe për arsim e kultur, e ka shoqëruar gjatë gjithë jetës, zonja Muhameto, midis shumë sakrificave, midis shumë privacioneve që ata kanë kaluar si familje, dhe kanë rritur dhe edukuar një tufë fëmijësh, vajza dhe djemë të mrekullueshëm, të mrekullueshëm. Me këtë rast, një homazh për ata të dy, për veprën e madhe që kanë lënë prapa, po njëkohësisht edhe për vajzën e tyre të dy të artën, e cila u nda për fatkeq nga jeta para pak muajsh. Ndjes të ketë. Po. Edhe shëndet e jetë për fëmijët e saj. Po, zotë Zija. Të nderuar të rishikues, zoti Zija Zajmi, si që theksova edhe në prezentimin e ti në fillim të këtij emisioni, është vetë mësues i merituar, po kështu edhe ishë nxënës i zotit në imë Babameto, por për te i kësaj, ata kam pasur edhe një misi shumë të fortë, le temi familjare, kështu apo jo, dhe si e keni njohur ju, zotin i imë Babameto, cilat ishin cilësit karakteristikat e këti njëri ju? Në shkollën 10 koriku, në fillore, unë kam pasur kënajësin dhe nderin e veçant të më mësoj zonja Karolina Leshja. Një nën e vërtet, një grua fisnike, me një pamje madhështore, e rreft, për jashtë zakonisht e dashur, e edukuar, e sjellshme. Kishim në klas edhe vajzën e saj, Edën, doktoreshën, e njohur, më pastaj, okuliste. I vetëmi privilegj i Edës ishte sepse shkonte dhe vinte me nënën e saj. Të tjerat ishte një lloj si ne. Mbas shkollës fillore, në shtator të vitit 57, filluam klasën e 5. E dinim që do të bënim mësim me disa mësues. Dhe ja, një burë fisnik, rrëtë 25 vjeç, i veshur thjesht, pa pasër dhe bukur, me kostum, me kolare, me flok, shumicat bardha, me krela. Kur fliste, i fromoheshin dy pala, këtu në gush. U prezentua, unë jam në imë papa me tua, kam 26 vjetë që punoj si mësues, bashkë të bëjmë mësimin e gjuhës dhe lezimin letrar dhe të historisë. Shikoni, i tërë Brezion, edhe ne që patëm fatin të bëheshim mësues, u përpoqëm të bëheshim si ata. Dhe e them këtë në shumë sinqeritet. Në qovë se patit e ne, apo ka të ne, në gjithë të mirë. Mos kërkoni, pse? Kërkojnë të kata. Të kata mësus, të kata mjeshtra, të kata njërës të mëdhej,
të cilët dinin vetëm të punonin me bazën e disa parimeve të rrepta, të cilat I kishin marrë në familjet e tyre dhe në shkollat që kishin mbaruar. Ata sigurisuan kur për ne. Kjo ishte ajo që nisi, falni, me profesor Babameton dhe unë pastaj do të kisha nderin dhe fatin e madh të isha dhe një nga të them miqtë e ti, unë isha shumë I vogël, por që për 25 vjetë me radhë, a ishte për mua një baba I dytë. Janë shumë gjëra që më lidhen me të. Janë shumë kujtime të atyre kohëve të vështira, natyrisht, që unë jam I bindur që edhe shokët e mi, edhe shoqet e mia, si Floresha Xhia, akademike e sotshme, Vasilika Leka, Agim Koçi, Irini Roqo, si që thash, Eduarda Lezhja, Juksel Bylukbashi, e të tjerë të më falin, I përshëndes aty ku janë të gjithë, që do të thoshin të njëta gjëra, që kanë të njëtin vlerësim për këtë mësues të madh, po në radhë parë për këtë njeri të madh, për këtë prind vërtet të dytë. Ne imë Bahametua e donë të profesionin e tia. E kishte zgjedhur dhe e donë të profesionin e tia. A e dinte që ishte profesion I fështirë, por I donë të nëzënsit, I donë të jashma dhe nëzënsit. Shikoni, në imë Bahametua dhe brezit ti ishin shumë të rep, nuk të falin kur. Nuk të falin kur. Gabimi është gabim. Por, reptësia atyre ishte një reptësi e bukur, e kërkuar, e mirë pranuar. Sepse, nuk do të arroj kur. Në një moment të thoshti që në zënsin nuk ka mbi emër, ka vetëm emër. Dhe me këtë kishte parasysh, sepse në atë kohë, bashkë me ne ishin të përzier, fëmi me prindër që ishin funksionar të lartë, ushtarak, në punës a shteti. Si që thoshim atere, kishim edhe një jefkë, për ishte goxha zonjë, një nëzënëse e shkëllqyre që u bë pastaj një ekonomiste nga më të mjerat. Ose edhe fëmi prindër të cilve ishin, si që thosh atere, me biografi jo të mirë, me biografi të keqe. Por për këta mësus, për punën që bënin, për rezultatet që arrinim, ne ishim të barabartë. Flasim këtu për fundin e viteve 50-të, se pastaj, sepse këta ishte një grup mësusish, që unë për të gjithë kam nderin e veçantë të bëj një homazh, Malo Gjeneti, Arabadan Kalaci, Milika Bezhani, Nere Kokona, pa flasim për Kristaj Pakrëdheli, Shikoni, Kristajt Bagradeli ishte mësusi I fizikulturës, po përveç ati pasionit mafës, a I ishte edhe një artist I vërtet, a I ishte artist, a I drejton të korin e shkollës. Dhe shkolla e atërshme 10 koriku, falë punës për kushtimit, profesionalizmit të lartë të këtyre mësusve, që shumica ishin ose normalist, ose të shkollës këshu liceist. Liceist, me në një vit të pambaruar të arsimit të lartë, që pastaj mbasen në njërin nga ta dhe e mbaroj, këta ishin. Por, se cilin në lëndën e tia, se cilin në aftësit e veçanta të mësi më dhënjës, dhe veçanri ishtë në vleja të më dha njërzore që kishin, për ne mbetet një model I madhë për të ndjekur një jetë. Unë I detyrohem shumë profesor Bahametos, shikoni I cili ishte aristokrat. Ishte njëri me shumë sqim, qoftë në paraqitje, qoftë edhe në kërkesat e larta që I vinte. Në marrëdhëniet e tij me kolegët ai ishte tepër korrekt. Kishte kërkesa shumë të larta. Dhe kolegët e tij e respektonin Bahameton, e nderonin shumë. E nderonin sepse Bahametua ishte nga ata që vlerësonte punën, ishte nga ata që vlerësonte formimin, aftësit, marrëdhëniet me njerëzit, dhe jo postin, dhe thoshte të cilin sot e ke, nesër nuk e ke.
Kjo ishte edhe arsyeja që ai zinte një vend të veçantë në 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 mes kolegëve të tij. Po. Do të them një gjë kështu për që se kam treguar sepse më vjen edhe rënd nga ato ngjarjet e rinisë. Kuptohet, isha nxënës I mirë, po po e them me sinqeritet që në tërë klasën ishte një grup nxënësish. Më shumë se gjysma, shumë të mirë. Atëherë ishte me 5 nota dhe në një provim të aritmetikës me mëso sentime të nderuar në ere kokona, ajo më kishë vën 4, jo 5. 12 vjeçari Zija Zajmi, o othë për pjetë. Se gjithë do të gjuhën me zyshën. Nuk e di si që lojë, nuk t'jam në gjendje të them sot se ku ishte gabimi. Vajdi, davaja, dava. Kuptohet? Në atë ku ndërryri. 4 ishte 9, ndërkohë dhe 5 ishte 10? Pa, ishte me 5 nota, 5 ishte nota pa. Shumë mirë. 4 ishte një mpak. Një detyrë me shkrim ishte pa. Një provim. Davaja, dava. Vajdi punat të profesor në njëmi, cilin mori e pa provimin. Bisedu, nuk dish biseduan bashkarisht. Por, dish një dit, më thiri zysh në ereja. Më vjen tur, edhe sot kur e kujtoj këtë. E donja dhe më tonë të shumë dhe më tha, ti zia, jenë zëndë shumë e mirë. Por, zoti baba me tua më bindi që ti, edhe, që ti je edhe djallë shumë e mirë. E mbyllim këtë punë. Dhe kështu, dhe asë kush nuk më zori më me gojë. Kë ishte baba me tua. Asë kush nuk u prekë. Të gjithë fituan. Kur sa harroj këta. Mënyrë, kujdes, takt. Ata ishin vërtet mjeshtra. Ndërkohë, kush ishte filozofia e tij për shkollën, për misionin e bukur të arsimdhënësit, të mësuesit? Shikoni, unë kam ndenjur gjatë në të dhe kam biseduar dhe si të thash, jam përpjekur që në jetën time, I kushtova mësuesis, të zbatoja shumë nga ta që diskutoja me mësuesin tim. Për shkollën laike, baba me thua, ngurë të këmë, se nëzënësi duhet vërë mbi kokë, vetëm Shqiprin, nderin, familjen dhe ligjin. Flasim për atë periudhë. Baba me thua ka ikur nga jeta në nëntor të 81-shit. Pra e përsëris, Shqiprin, nderin, familjen dhe ligjin. Këto ishin. I kam diskutuar me të dhe unë jam përpjekur të përmbajt, I kam përmëndur dhe herë tjetër këto. Këto ishin 4 shtyllat që si pas baba metos përbënin parimet e shkollës laike. Naturisht, shkolla është institucion zyrtar I cili punon me një program të miratuar me shteti. Por kuptohet që ka ca gjëra që janë të shenjta, që nuk lëvizin. Unë besoj që edhe sot, pa që kanë kaluar kaq vite, edhe sot që kanë ndërruar sistemi, edhe sot që ne jetojmë të lirë në demokraci, vlenë edhe janë me bazë. Pastaj më vonë, gjatë punës time, naturisht më është dhënë rasti dhe fati I madh që kam punuar me specialist të përkushtuar e të njohur me autoritete në fushën e arsimit. Dhe duke ju përmbajtur këtyre të baba metos, naturisht edhe programeve dhe orientimeve të shtetit, si pas mendimit tim, misioni sot I shkollës është të përgatisë shtetas dhe shtetar. Pushtetarët, pra ata që marrin pushtetin, I përgatisin partit politike. Shtetër gjitha jo. Shtetas dhe shtetar. Shtetarët, është e pjesa që bëbën shtetin, ata që nuk të vizin. Shtetarët, janë ata që ne I thevi të kaj 5% që I famë shumë. Ekselenca. Ky është misioni I madh që ka për shkolla. Po mbi bazën e profesionalitetit, e drejtësisë, e rreptësisë në vlerësim. Për të bërë edhe ne, dhe sigurisht rruga është nisur, është hapur, me shumë sakrifica, me shumë vështirësi, për të bërë edhe ne
pjesëtar të denjë të Shqipërisë, të Europës, Europës demokratike. Pa tjetër. Që besojmë nesër. Statusin do shta. Do të festojmë po, të gjithë. Do të festojmë. Zoti Zija, edhe pasi ishte një arsimtar juaj dhe I brezave të tërë, Zoti ne im dolin pension normalisht. Ndërkohë që juve I keni ruajtur marrëdhëniet miqësore, qoftë me ta, si çik, qoftë edhe me familjarët e ti. Çfarë ju lidhi më shumë konkretisht? Dhe ndonjë kujtim të veçantë, ndonjë mbresë që ruani nga kjo marrëdhënie? Unë ato vite kam punuar dhe jetuar në fshatin tim, në Skapar. Por sigurisht në Durrës kam pasur lidhje të veçantë dhe vinja. Dhe sa herë që vinja, unë do të shkonja në shtëpin e profesorit tim, e miku tim. Kur I bia ziles, më hapë të denën zakonisht ose zonja liri, por më shpesht e të leva vajza e vogël, e cila ishe shumë me vogël se unë. Edhe, kur hapë të denën, të dera të riste, o, ba, a e di kush është, nga branda, nga kuzhina, dhe gjohë zëri I profesor Baba Metos, Zija Zajmi. Mbas disa vitesh, në vitin 79, arta, vajzë e ti që, si që zumë në goju, iku nga ne para pas muesh, ishte sekretare në filialin e Beratit. Unë e tere kisha bërë një kualifikim dhe më duesh një dokument, urgent. Unë interesova dhe gjitha shpina artës. Kur I rash ziles, në derë doli arta, uafa, sa që di, o ba, a e di kush ka ardhur, nga branda guzhinë zëri I mikutim, Zija Zajmi. Njëftë të zilën. Duke qenë mik I shtëpisë të tyre, unë ruaj kujtime të jarë zakonëshme nga ato bisedat që bëhe. Shikoni unë atë repia cigare. Shumë vide me radhën, nuk e disa kur faqetia. Bëgamet vë e pinte cigaren vetë. A I e konstatoj pastaj edhe këmë ngulli. Edhe që të trisht ishte nga ta që jo vetëm nuk më tha, për ti zia do të apish cigare. Edhe tia në I cigare me të të mangali, I kuzhinës, në asilë të enderuar, zonja liri, në I meze, në I kotraki për para, edhe aty bësh një muhabet I jashtë zakonshë. Një muhabet I tjilë dhe e çuditshme ishte, shikoni, beni është me I vogël se unë, po më shatar, e kam fjallën për baba meto, në djallën e ti të ma. Unë beso, e baba meto me mua bënte shumë biseta, dhe kishte e knajsi dhe unë dhonë e kam kuptuar, cili ishe shkaku I asaj knajsi e të madhe që I kishte ku bisedonte me mua. Ishte shumë me I risaj. Duke bërë biseta, këta nuk bëshin që losë. Edhe sot benim dhe thotu, ato mua pete që ka bërë me ty, me ne, me mua, nuk I bënte, baba meto. E një të kafen të Volga e sorshme, me një grup në susës cilët edhe unë I njifja, ishë figurë, thash në Durrës, thash mund bësh një panteon me këta. Shkoja për parasitike me tren dhe u mira lejë, a mund të marrë pak profesorin? Po, a I ngrisht në kam dhe më prezentonte. Ky është profesor Zija Zajmi, thoshte e I për mua. Për që profesor isha unë? Një mësus fajre I di në mosh. Jep jam sim në fshat. Ishtë këtë qenë sytë. Që ti të shada unë, që ka këtë ofiq që ma vë mua. Edhe kujtë, gjithë këtyre mësusve të nderuar, shumë vite më vonë, kura iku nga jeta. Kur në zënësit e mi u bënë profesor të mirë fillt, unë e kuptova. Pse më thoshtë e I mua profesor? Sepse a I tjente e knajsin e tija, A I shikon të jetën në vazhdim. Shikoni, a nuk ishte egoist. Absolutisht. A I kënaqesh me atë që e shikon të që vazhdonte. Dhe dinte që kjo, nga I të kun, nga unë, e brezim, në zënësit e ti, të të tjerët, ata që vinë sot. Altruisti e zakon shumë. Mendon të përgjithë. Andaj po themë, kjo që themë është shumë pak për ta. është shumë pak për ta.
Është vërtet që është un pak në fakt për kaq figura të ndritura. Të ndaluar të rishikues për promovimin e këtyre figurave që në fakt nuk shërben vetëm një emision apo një televizion për të përquar se kush ka qenë në fakt kontributi I tyre dhe vlerat që ato mbartin, sigurisht mbështetja dhe ajo që ne kemi përcjell ka qenë edhe vlerat e qytetit tim, veprat të cilat autori Bashkim Kadiu I ka sjell me shumë përzemërsi, me shumë kënaqësi, po kështu edhe me shumë frymëzim. Ndaj Arbeni, djali I Zotit Neim Babameto, në fakt I ka kontribuar në këto vepra, diçka të tij dhe Zoti Bashkim Kadiu thot: "Forca e shprehur e një shpirti njerëzori eklipson të gjitha në sajt të dinjitetit të trashëguar, ku dukurit pozitive demonstrohen në jetë. I tillë është edhe Zoti Arben Babameto, I biri mësuesit të nderuar Neim Babameto, që si një intelektual me ndjesi qytetare bëri të mundur botimin e këtij libri, Vlerat e qytetit tim, për volumin e dytë. Ka fjalën për t'u dhuruar qytetarëve në shenjë respekti. Duke e falendëruar sigurisht dhe pikërisht në këtë libër, në volumin e dytë, kemi diçka edhe për zonjën Liri Babameto. Mençuria është arma e të shprehurit. Një lidhje harmonike në mes të dy familjeve me trashëgim një vlerash, pamëdyshje do të sjellë në fokus një produkt që do të shkëlqejë për nga burime dhe dukurit më pozitive në jetë. Mësuesja Liri Babameto ka skaritur figurën e plotë të femrës shqiptare për ndershmëri, besnikëri, humanizëm dhe si nën që përcjell e përçon dije dhe kulturë. Ajo ka ditur të ruaj pozitën e shëndosh të një familje arsimdashëse të preferuar në shoqëri për nga modestia dhe thjeshtësia e saj. Tek ajo mbizotron të një edukate trashëguar nga një familje autoktone tiranase me vlera që për të cilën kompozua një tablo krenarie për familjen Babameto dhe ajo shpesh citonte, lumturia jetës është dituria. Ndërko, për zonjë lirie që mund të themi, zoti Zija, si ka qenë për lusim për një mend ju? Për fatë ke që unë si mësuese nuk kam pasur fatin të jem zënës I saj. Di nga të tjerët për të, për pasionin, për kushtimin, për reptësin në vlerësim, po edhe dashurin e madhe si nën. Unë kam pasur fatin të jem edhe drejtor I shkollës pedagogjike Tiranës, e cila ishte vazhdim I institutit nëna mbretëresh. Dhe gjatë atyre viteve, unë kam parë me kujdes dhe amzat e shkollës, të bëra që në kone e parë. Dhe u a them ishte kënaqësi e veçantë të shikoje ato që kishin ngelur të shkruara dokumenta nga ajo shkollë. Një pasqyrim jashtë e punë të mrekullueshme, jashtë stafit të jashtëzakonshëm, jo mësuesish, shkencëtarësh të vërtet që kishin dhënë mësim në Institutin Femëror Nana Mbretëresh e në vazhdim pastaj në vitet e para mbas qëllimit. Por di të them për të si nën, si bashkëshorte e Zotit Babameto, si nën që rriti një tufë fëmijë me shumë sakrifica dhe duke ndruar disa vendbanime. Unë e di, edhe shtëpinë e vjetër që kam banuar këtu, diku më poshtë se shkolla Maliqmushu. Pastaj edhe shtëpinë që morën atje tek avë shkollës Kristaq Bosnjaku. Në një përkushtim të jashtëzakonshëm. Duke rritur fëmijë, qoftë vajzat, qoftë djemt, shembull të edukuar, të arsimuar, të qytetuar, shembull në shoqëri, me një tolerancë dhe me një ndjenjë të gatshëm për të sakrifikuar për të tjerat. Kjo ishte edukata që morën në familje, kjo ishte miqësia që krijuan, kjo ishte tradita që e ruajtën, u alanë, edhe fëmijëve të tyre është kënaqësi edhe për ato që ne shohim dhe dëgjojmë sot për ta. Është e vërtetë në fakt. Ndërkohë pasionet e tjera të Zotit Neim Babameto, meqense keni qenë më I lidhur me to, përveç të dhënit mësim, të dashurisë për njerëzit, ka patur të tjera pasione, leximi ndoshta, diçka tjetër, ndonjë sport mundshëm? Shikoni, në atë kohë si tekst I gjuhës shqipe në shkollë ishte një tekst shumë I mirë, I ngarkuar. I hartuar nga dy pedagogë, Peter Eleze dhe Lirak Dotbiba, dy miqë me sa duket ishë normalistë Babametos. Po Babametua, në shpjegimi që bënte, jo vetëm e interpretonte, po dhe pasoronte në mënyrë të tilë, sa unë jam I bindur që nëse do t'ja ngarkonin Babametos për të bërë tekstin, a I do të bënte paqë të mirë. Jam I bindur që Babametua
do të ketë lënë të shkruara. Dhe për mua ai ishte një gjuhëtar I formuar. Shikoni, kur ne bënim hartimet, u thash ishte një grup zënësish. Konkurenca mes nesh, a e di cila ishte? Jo të menim notën 5. Po të menim ata që e shkruan të rrallë, të mund. Nga shkrimi ti, ti jashtëzakonshëm. Dhe të mos bënim asnjë gabim ortografik. Dhe kështu ishte. Kuptohet, e para ishte Floresha Haxhia. Dato, e përshëndes. E dyta, Naimi nga ka futur të gjithve dëshirën për të lexuar. Atëherë libri ishte I vetmi burim informacioni, libri dhe radio. Naimi të gjithve. Ja vetëm na mësoi nevojën për të mësuar. Si vetëm në rrugë, nëse donin të bëheshim njerëz, duhet të bëheshim njerëz. Por dhe na I nxiste atë. Duke na pyetur, duke na këshilluar. Të kuptojmë që kemi lezuar, unë I përkas ati brezit që kemi lezuar Garden Re, kemi lezuar Arkadi Gajdari, por kemi lezuar edhe Sholohovin. Atëre patë edhe një cikl botimesh. Kujtohet edhe tani, që ditem edhe luftën edhe paqen, 15 vjeç, pra në atë mosh, 14-15 vjeç, e Tolstoj, Faustin e Gëtës, Don Kishotin e Mancës që ishte botuar atëre. Baba me të pa imdiqte këto, baba me të pa përqente Ismail Kadare, naturisht. Jo vetëm se ishte gjerokastrit, po sepse dente dhe e thoshte. Edhe atyre kur bëheshin kritika për të, thoshte Ismaili është një guri rëndë. Po e lëvize, vetëm dëmke, është guri rëndë. Po përqente dhe Jakov Zosën, e lezonte, mjeshteri. Naimi ishte një rilindas, ishte nga këta brezi që themi I fundit, I rilindasve. Në qovë se do kërkosh të ka I, a I ndoqi për të kuptimin rrugën e të tfam, e frashëllinjive dhe bashkosve të tyre. Edhe në vjershat që ka lënë baba Metua, qëfar gjenë? Gjenë Shqipërinë, Kosovën, popullin, Pra, kështë e patriotike, në një farë mënyrë... Po, them në një që më kujtua. Kam qenë shumë I ri në moshë dhe jam çuditur. Më ka bërë një deklaratë, atëre nuk bëheshin kollaj. Unë tha fillimisht, unë isha fare I ri atëre, vitet e para të universitetit. Unë tha kam simpatizuar ballin kombëtar. Kela kështu. A I di sepse tha? Sepse ata tha në dekalogun e ti tha, e tyre kishin Kosovën. A Kosova ishte pike dobët për mua. Kosovë. Sigur ti ishte baba me të asot. E ta shikonte që Kosovë është. Ta varësit është. Ajo që u bakë. Ishte e kishte pikë të dobët. E kishte, kurse në atë kohë për ne, nuk ishte këshu si që është sot. Këtë jemi realist. Nuk ishte këshu si që është sot. Kosovër e kishte pikë të dobët. Sa herë në mësime tona thoshte. Prizreni, asa knesi e madhët pish një kafe, adi bus lumit. Sa herë vete, në Prizren ulem, edhe e pikafen, më duke sigur është me mua, ne e mbava me tua. Ky ishte. Shumë shumë e bukur. Zoti Zija, tek se aflisni për këtë figur të ndritur të qytetit të Durrësit që I ka dhënë shumë fushës arsimit, kryesisht, palën më njanë edhe atët njerëzimi dhe të qytetarisë. Jeni goxha emocionale, përjetoni në momentin që shqiptoni për të, që flisni për të. Këndo që të merit këtu, për ta pyetur, për të folur për Naim Bahameton, ti ndi të bindur që kështu do të ishte edhe ai. Burr apo grua qoftë. Të tillë ishin këta. Ju mungon në një farë mënyre të ishte në ditët e sotme për shembull. Shikoni, a e dini që e ndjej që e kam aty unë tashti jam 68 vjeç, pak a shumë në ato vite që ai. Unë Kur për vinja sot në Tiran, këta I me shoqe, po më thoshti, ku në vesh, ti kështu, ajo se ka njohur Baba Metën, për fatë keqë për e di. Asha, në qovë se është puna, do të kemë kënajsi, ti I ki tek ne I Baba Metëva. Anda I do vete. E kam për ndërë, e kam kënajsi, e kam. Por, ja kam benin. Djalin. Kam benin, kam djalin.
kishave. Ma mbushëm për shkak. Ma mbushëm. E ka ruajtur brezi juaj le të themi ende atë respekt dhe atë ndërim për figurën e Zotit tim pavarësisht ai nuk është më në jetë. Shikoni. Unë me këtë rast do të përshëndes dhe do të uroj si drejtuesit e shoqatës Durr, si miqtë mi, me Dyrrizi dhe me Tani, I përshëndes. Ashtu dhe pushtetarët e asaj kohe, gjithashtu miqtë mi, Golemi dhe Vazo Papaj. Si dhe shoqatën Durr, si dhe Këshillin Bashkiak, për atë vendim të madh që kanë marrë. Duke I dhënë shkollës, emrin e Nejmë Bahametës. Kam vajtur tek ajo shkollë, e kam parë shkollën e re, kupton. Kam ndjerë emocione të jashtëzakonshme për të. Shikoni, ky është një shpërblim që qytetaria dursake ja bën mësuesit dhe mikut të madh Nejmë Bahametës. E me jeton plotësisht. Zoti Zija, unë falenderoj për gjithçka. Ndam, tham, shprehëm për të nderuarin, figurën e ndritur të këtij qyteti, zotin Nejmë Bahametu dhe bashkëshortin e tij zonjën Lirie Bahametu. Ishte vërtet kënaqësi që edhe biseda kalon në për këto ndjesi të bukura emocionale. Ju falenderoj, ishte vetëm kënaqësia dhe nderim. Edhe një herë nder dhe respekt për Bahametun dhe zonjën Lirie. Kënaqësi dhe jeni gjithmonë mirëpritur. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, ne këtu e kemi përfunduar emisionin Dyrrah, folëm për profesor Nejmë Bahametu dhe bashkëshortin e tij zonjën Lirie Bahametu, të cilët fatkesisht nuk janë më në jetë, por sigurisht, ajo që kanë lënë pas nuk mund të kaloj, duke u harruar, por vetëm duke u kujtuar. Dhe për këtë patakënaqësinë të ndaja një bisedë shumë të këndshme, emotive gjithashtu me zotin Zija Zajmi, ish nxënës I zotit Nejmë Bahametu, po kështu edhe mësues në detyrë, edhe ai një qytetar I nderuar I Durrësit. Faleminderit të gjithëve që qëndruat me ne bashkë, mirupafshim.